një mjek i vjetër popullor. Me siguri tashmë është bër pothuajse e zakonshme fatkesisht që të adresohen njerëzit se besojnë te magjia. Më trego pak si është qasja, si të vinë, çfarë të tregojnë. Shikoj, magjia është një dukuri që ka ndodhur që para 2500 vjetëve, që Mesopotaminë vjetër. Edhe është apliku ka njerëzit që i dëtërën mandë magjisi të bëjnë si që dëshërën ato. Kjo dukurje, ka disa loj magjisi. Duhet ta mirë pranojmë tashmë në punën tënde disa vjeçare, se historia është aty dhe ne kemi lexuar. Në Shqipëri aplikohet si magji, ke raste ku njerëz që vinë të shqetësuar për magjinë e Zezë? Po, kam shumë raste, që më vinë aty kom klinikë, vinë njerëzit për magji. Dhe 99% magjive unë i kom zhjithë, për të mirë. Gjithmonë, pra se më kanë bërë përëzim dhe nga ishë u lëmi konës i Greqisë, ka thonë i magjistarët bashkëpërinë bashkë, i të bëjmë magji njërë për të keqë. I thoshtë të ludëm shumë, harrojë e numërën e telefonit për mundë, se unë heqë magjitë, nuk bëjmë magji për njëzitë, pa i heqë magjitë, sepse magji është i fenomen që thotë populli, ullë hënën tokë, a që fortës magji. Po si e kuptojnë njërzit, si adrecojnë të këty, apo ndoshta edhe të kë teolog, apo zotërin të fesë, qëfar kuptojnë ata që nuk shkonë njërë me jetën e tyre, qëfar shqetsime shtë tonë? Ka shumë gjëra që e bini njëri unë, që e bini për magjinë. Për shemë, ka rase që për pronën, dy vëlezën, fjale vjenë dy vëlezën, zhjenë për pronën, duke ditu që atyve, si basë aktar shumë, që ta ka një dyta njërit, një dyta tjetër. Pse zhjesh? Atë e njërzit që bëjnë magji, i detyrojnë të vëlezën, që i apin shkak që të zhjen njërën me tjetën. Deri ka shku puna, deri sa më vrasi. Po, ka rituale që ka të bëj me interpretimin e një pjesë të caktuar, ne pam në Durrës, në Varezat e Durrësit, ishin goshta në plakadën e Varezave, me qëfar instrumenta që bëjnë këto magji? Është teoria e kanë atyre se lashtë ndër njërë shëndërojët në shaka, si konkretisht ato të adresohen? E para, magjia bëtë astrologike, da më thonë me nimin e yve që bëtë astrologike. E dyta bëtë me kontakt. E treta bëtë duke i mërë njëzët pjesë nga trupi vetë, nga veshët, nga... Kanë arritë të mojnë desa, kanë shku në... Ti mojnë ujtin nga... Në bajo ka ato shkarkon një ujtë. Gjere personale. Kanë mojnë ujtin në ti për ti bëmë magji. E të mërshme. Yllë. Është një fenomen që herë pasherë është diskutuar edhe në ekranet shqiptare, por ne jemi të rënditur së fundmi me rastin sataniku, u thua, të paktën nga kriminalistika në Durrës, Gozhda, madje ata poni që në Vareza bëhet shpesh dhe është një nga rastet më fatale. Duhet ta mirë pranojmë, pra ka njërës e ushtrojnë këtë aktivitet dhe si mund të shpëtojmë nga dashakisia e të tjerve? Konkretisht të më falë. A ju lëmin? Po, më thuaj. Konkretisht në mund nda që i kam në shpi, i kam në shpi private, kam një mund që nda pjesën nga një pim, me pjesën tje, mu i vukës. Aty unë kam gjetë, në futën murë, një letër, mu shama të mëllëme, me milë të prishë, gozhat këtëme, spangot lidhë me njëja, në përën shdo njëje përfajson një të keqe me të bëmë. Edhe e kam morë këte, kjo duhet marë, nuk duhet hedhë, nuk duhet shpërdorë, duhet marë, duhet dikë, hiri saj duhet fut një vend 4 rrugës, hapët një vend 4 rrugë, përshemë në urtë e lanë që i kemë një, në 4 rrugët, hapët një vend 10-30 metra poshtë, edhe e fut hirin, edhe mullon me dhe, në qofë se hunë lanë, ose në lumë, ajo metrë të, deri sa desh. Bese nuk ka manual për këtë, po gjithësirë. Duhet të besojmë të këfuqia e madhe Zotit për të shpëtuar, duhet të lutemi, duhet të jemi diferent, që duhet të bëjmë për balë njërzve që me sa duket dint nga bëjnë magji. Jo, ajo që përmendet paren, pra që ta anashkalojmë, apo i diferentizim, apo nuk do të diçka tjil, është e pa vërtet.
Për fatin, njeriu është materie dhe metafizik, pra trup dhe shpirt, dhe pjesa goditse, fatale, ose negative, ose shkatruse, e magjisë është pikëspari ana shpirtërore, psikologjike, dhe pastaj edhe goditjet e mëdha fizike. Po më thua që njeri i prishti dobët emotiv preket më shpejt nga magjia, apo? Edha jo, por pastaj për të ardhur tek pjesa thelbësore që pa besimin Zot, është ai njeri, ose ai, ose ajo, është tabel e mirëfillt e goditjeve apo e magjire e tila. Është tabel e mirëfillt. Pra, Zotin arruj, Zotin arruj, cilin do, sepse është e vërtet që ka lindu me njeri unë. Si që ta dhe edhe doktori, njësa, jo vëtën në Mesopotamin e Lash, po dhe në kombet e tjera, mi vjeqare, e ka shoqruar për fatin e keqë jetin e njeriut. Dhe është fatale në shumë raste. Pa bërë dalimin, fjallëve në gjinor, apo edhe moshor nga neherë. Fatale në kuptimin që? Flasim edhe për marrin e jetës? Pa tjetër, po. Për fatin e keqë. Për fatin e keqë. Momentin kur... Për gjithë si ma gjithë të këshia ja. Nuk mund, absolutisht. Jo, po e ndamën e kjo. Ajo është ekstremi, pra humbja e jetës është ekstremi, por në momentin që nuk ndërhyjet, pra përmes, kemi edhe faktin e saj, besimi. Nëse nuk është shoqërim besimi individin, atë pa kushdo qofte, pa bërë dallim në gjenin, është e vështirë pjesa e zgjidhjes. Dhe sa më e vjetër të jetë, për fatin e keq, është dhe më vështirë zgjidhja e saj, apo lehtësimi, apo shpëtimi i personit, apo kushdo qofte ajo. Por është e mundshme, gjithmonë, është e mundshme. është e mundshme zgjidhja, ndërhyrja dhe lesimi i situatës gjendjes psikologjike dhe shpirtërore e personit për ta shpëtuar. Kemi dy ekspert, zotrit të ndëruar, një mjek popullor, kemi edhe një ekspert të besimit, duket si kur vetëm kur i dhe gjënë këto lajme, Mars përshon pëson një shok psikologjik. E para njërë ti uron të të mos ndodhi dhe dyta, edhe nëse je protagonist, besoj që të rënditja është shumë fishme madhe. E vërtet, pasaj është, më them që të gjithë duhet të dëgjojnë të gjitha, të gjitha aspekte dhe pasaj të vendosin të vërtetën, por gjithashtu edhe se si mundet të jenë në rrugëtimin, po themi, pozitiv, që mos të bëndhe efektin placebo, se është ideja që në që se ti pretendon se futesh në këto rrugëtim, unë pa titër që do t'i kem të simptoma, sepse e pashtë të letrën, si pashtë të gjëra. Në botën ton të civilizimit që në pretendojmë të kemi arritur civilizimin, edhe madi po e marë këtu që në shekullet 18, gratë kërësisht që bënin magji, vareshin, pra ekzekutoshin në mënyrë që publit të shikon të që vërtet nuk lejoshin. Ka pasur dënime masive publike. Po, masive. Më pas këto ranë dhe u krijuan klube të vogla ku njerëzit mbledheshin së bashku dhe organizonin këto rite satanike të cilat kryeshin zakonisht ose në vetë flijime, ose në marrjen e kafshëve, e ritualit të tila që s'kemi pse të ymë detaje. Unë them që nuk kemi fenomen. Pra, të kesh fenomen do të thotë që të numërosh me statistika që një grupit caktuar të rinjsh nga kjo moshë dhe në këtë, janë pjesë përbërës e këti grupi, ose këti komuniteti. Nuk jemi në këtë fazat, pak nuk kemi dhe studime, por nuk e besoj sepse dhe këto janë raste sporadike. Pra, në kaqë, në dhe 20 vite, kemi dy raste të tila, ku ne shohim një vajzë që është gjendur e vdekur me disa rite të tila, apo dhe në rastin e... Po që janë raste tronditse. Janë tronditse sepse... Janë të frikshme, sepse njëri u gjithmonë të pa njohur e ka të frikshme. Dhe mos arrum që të gjithë ne, sidomos një moshët saktuar, kemi frik nga vdekja. Dhe këtë e bëjmë të pa mundur, të pa mundur që ne mos të nëndodhi vdekja, ose që ta largojmë, ose që ne të bëjmë të jetojmë për gjithmonë. Do shta edhe duke sakrifikuar të tjerët. Unë them se është një trend më shumë të rinjve që eksplorojnë. Për shumë, në brezat e më parë, që marrë këtu dhe brezin tim, kemi qënë në eksplorimin e të qënurit ateist. Pra, duke si diçka trendi, ndryshe, përse du të besojmë në Zotë, sepse të gjithë besojnë, atëre le të bëjmë diçka ndryshe. Pasaj kjo vjen edhe në të tjera pikpami, si që përshumë agnostik, që ti besonë në diçka që egziston, por nuk i vendosin një emër Zotë. Kurse tani, ku edhe interneti për bënd të tijën dhe gjithashtu posilë dhe subkulturat të tjera, vidhe dhe këto rituale që mund të tijen satanikë nuk mund të jenë, por që në fund të fundit është diçka negative. Dhe rasti doktorit për shumë që tërgon elemente të tila nuk duhet për hapur gjërësisht, sidomos për ata njerës që janë të dëshpëruar dhe shoqëria jonë sot është në dëshpërim. Unë nuk mund të them që jemi shoqëri ignorante, po jemi të dëshpëruar për të nesërmen, të pasigurt, për punën, është një lloj depresioni social, ekonomike, të gjitha ato që ndikojnë. Që na bën të çojmë veten tek këto gjëra që janë absurde, janë të këqija dhe që vetëm na mbushin me negativitet sepse shpirti nuk është rehat. Ja, doktor Ibrahimi, shkenca me mjekësinë popullore gjithmonë kanë qenë në luftë me njëra tjetrën, në ndarje me njëra tjetrën, kanë luftuar njëra tjetrën, por ka pasur raste suksesi që në mos njëra tjetra ja kanë dalë. Po. Çfarë
procesi kalon një njëri që është në magjin e zezë, në magjin fatale? Ka një trajtim mjekësor, ka një trajtim kurativ me mjekësi populore, këndohet, thuhet në aspektin fetar, çfar ndodh me atë që ka magji? Pra, me qenë se magji janë magjia e zezë dhe magjia e bardhë. Magjia e bardhë ku ndryshon sa e tjera? Magjia e bardhë, për shembull. Magjia e bardhë ka dy, e para të shkatron nga ekonomia. Okej. Okay. Ndan motën në lëndë. Ka rastet e ty që janë ndarë për shkak të magjisë? Janë ndarë, për nuk janë katastrofi si që është zeza, që është drejt eliminimit fizik e zeza. Kjo është... Fatale, pare. Fatale, po. E bardha është më nërëgjë, po edhe e bardha ka dy kra, ka një kra që lufton tjetërin, i jep për pasiv, për anë ekonomike, mija, mi vele, kra o tjetër është prapi keqë. Po është më keqë se, më pak e keqë se vdekje, dhe, e zezë. Por, që të qonë disa njaje që nuk do vlaj. Befas ata urre njëri tjetrin, befas nuk durojnë do të njëri tjetrin, si e kuptojnë dhe luftën njëri tjetrin. Pa ndoj shkak të arsishmë, po e luftën njëri tjetrin. Pa patur arsishmë. Befas një ditë bukur zjohet në mëngjes dhe nuk durojnë do të vlaj në tënë, gjatë në tënë. Po, nuk durojnë punë pronë, është punë, futëm gjithë rrani, futë komplet. Kjo, po është, nuk është fatale, nuk është fatale, por është e shkatërruar nga ekonomike. Të thosh, ndanë motrat, ndanë vllajë me motrën, ndanë vllajë me vllajën, e tjera, e tjera. Dhe çfarë trajtimi marrin këta njerëz, çfarë ndodh me këta? Në momentin që ti e mirë pranon që janë nën magji, ka një trajtim me ilaçe, me rituale, ka, nuk e di. Tash po trajtoj magjin. Doktori, më fal doktor. Ju i bëni efektin tjetër, pra ju i thoni që do ikin magjia dhe ata e besojnë këtë gjë. Ka të bëjë me efektin psikologjik apo jo? Do ikin magjia. Un kam bim, po, që heqin magjin. Bim. Një nga ato bim është sidri. Lexoni shih në Facebook, sidri është një bim që ka pehu Muhamedi alayhis salam. Se musliman, bama si mund themi dhe Jezu Krishti, për dhe, nuk ka një mëshirë. Në partit të besime, por ti shua që është një bime shajt. Bime shajt, kjo sidri është e provuve, jo nga unë, nga unë pësë, po provuve nga tjithë, shumica njëzve kje njofë si bime. Ja, ta gatuj pak, pra ta që nga dëgjojnë. Ja, jam të doktori, masë kam shpirë. Ndërsa magjia e zezë pastaj është fatale. Magjia e zezë është fatale. Bërë me pjesë, roba, veshje... Mu më kanë të bërë magji e zezë, mu më kanë fshetë. Më kanë futë në pusë. Për të me eliminu. Mu më kanë shpëtu që kam lepë me këmishë. Desë këmisha është një gjë që edhe Zoti ta jepë që të mbroj kur binë tokë. A më kupto? Pra, e mbroj një ju nga kjo gjë. Kam marrit të popo... është metaforike, nështë. E, nuk është e vërtet? Jo, është metaforike, simbolike. Po simbolike, po simbolike në gjithë, aty që prapë në... Të që edhe siti gjithë e moqim blonë, edhe e simbolike është. Po gjimë bekume. Edhe ti, doktorje, i hapur ndaj magjive të mundshme, ti nuk e një mbrojtje, po themi që nuk prekesh nga magjia, dhe ti ke kaluar magjin? Unë nuk prekesh, vetëm luftoj magjin. Nuk prekesh nga magjia? Nuk të bënd dikush magji? Mu asë një. Asë një? Ja. Êshtë të vërtet, profesor? Aja është të qka. Ata që praktikojnë, se erë pas erë, është edhur bartë edhe mbi hoxën, ka pasur rastë në fakt edhe denoncuse të vërteta që kanë abuzu. Unë lidhe me këta. Si qka rastë, të kërkojnë djeqë, që erë pas erë, janë marrë disa, është abuzua prapë me libri në shenjë. Janë marrë disa citime nga Kurani dhe është thënë ka bërë magjisë është libri shenjë. A është abuzuar me fenë dhe në këtë drejtim? Jo më larkë se unë nuk të t'ja bemin për arsye respektimit asaj zonjës, jo më larkë se para një jave, dikush më dërgon nga Italia, kjo që thotë doktori, pra kam gjetur tha në pragun e shtëpisë brenda, në mëngjes, nuk e njoh nga afrë, thjesht ka parë nga profili, e mëngjes. Besoj të të shkuaj pa fund, kështu që. Ndaj, kam gjetur diçka brenda shtëpisë kur do dilem për punë apo diçka e tillë dhe a mundesh të ndihmosh, po nuk di tha çka është. Çfarë ishin? Ma tregoj, njësoj si ato që i përdorin përgjësi magjisarët. Tash hapeni dhe ta shikoj se nuk di çka ka. Pra po themi për tekste të marra nga Kurani. Po po, dhe ishte saksisht ajo që thatë ju. Ishin tre letra që i thash, normale ishte trishtuar shumë, ishte shqetësuar, kishte dy ditë në Mosgaboj, dhe sigurisht i thash metodën e mënyrës të eliminimit të zhdukjes së përmes djegjes dhe vendosjes diku. Pra
nuk është diçka, ku diun, utopi ose hamendsim hoxhallarësh apo edhe doktorësh popullor apo edhe sociologësh. Është një e vërtet shqetësuese dhe në disa raste është radikale edhe për jetën, pjesa e magjisë. Është radikale. Pra po më thua për të ardhur te pjesa hoxhallare, tekstet e shkëputura nga Kurani mund të këndohen dhe mund të jenë pjesë e magjisë? Jo, jo, ato janë shqetësohet dikush që e ka marrë te shtëpia? Ato janë gjysmake s'kan lidhje me Kurani, me vërtetësinë e Kuranit, sepse po tjetë nga Kurani normal që nga një ishi deri në fund ato që ka 6000 e disa jete citate Kuranit, një person që është hoxh i di të gjitha apo i lexon dhe e deshifron. Dhe ato që ishin aty ishin një përzierje, do të thonë një miks thjesht i cilin kanë gjetur i kanë bërë bashkë edhe gjëra të tjera që nuk dua t'i them dhe që por që për të ardhur te pjesa e Kuranit, Kurani në lidhje me magjinë të kac e ka cituar dhe si fenomen, por janë edhe citatet për shpëtimin ose për shërimin nga ajo. Në dielin tim edhe në Bibël dhe në Kuran përmendet ky fenomen. Po absolutisht, e vërtetë, po edhe Bibla e ka. Por dhe Kurani ka edhe citatet respektive për shërimin apo lehtësimin gradualisht, pastaj varet edhe nga lloji, kjo është edhe pjesa specifike që thot doktori, për lehtësimin dhe për shërimin e personit, burr apo grua qoftë. Në jetën tënde profesionale e të rëndësishme të pandar me fen, ke pasur ngjarje ylë që të kanë tronditë dhe që janë trajtuar ndoshta nga ty dhe nga kolegët e tu? Janë raste që kanë ndërruar jetën e njerëz. Vërtet? Sigurisht, por siko, një ka pas një goditje nga magjia, po? Nga njerëz shumë të afër, shiko, është një lloj makabriteti që se imagjinoj dot. As ju jo besoj. Pra, vjera, po them, nëna e shtëpisë për nusën e djalit. Deri në marrjen e jetës? Po, po, një magji e cila kishte të paktën afër një dekadë, dhe normal, njeriu ka një lloj imuniteti që mund ta përballoj. Pra, në varësi të goditjeve, sulmimeve, qoftë psikologjike, qoftë fizike, dhe në vitin e 9 vdiq, po, po. Zonja e re, do në mosha 30 disa vjeçar. Dhe brenda, shikoni sa afër. Sigurisht që edhe ajo zonja, për të mos bërë edhe frikshme, por thjesht për një pjesë realiteti që është realisht i prekshëm, për fatin e mirë jo shumë i zgjeruar, por që edhe ajo zonja normal që e pagoi shtrenjt atë, pra në jetën e vetë, e pagoi shtrenjt, pra ajo zonja e vjetër, e them këtë nga një rast që e njoh nga afër, pra njerëzit. Në kuptimin që ajo pasaj ndroi jetë, apo? Jo vetëm ndroi jetë, por kaloi do të thonë vujtje. Nuk mund të pashpërhura. Vdekja nuk është gjë më e keqe, jo vdekja, momenti deri mënyra se si, apo koha që mori, apo mënyra se si ajo u shkput nga jeta. Marsi, konkretisht. Po thoya që kryesisht vajzat edhe gratë janë ato që parafrohen drejt këtyre magjive ose që kërkesin për magji. Raste tipike të marrëdhënies ose konflikteve që ka vjera me nusën, këto për shkak edhe të mënyrës se si kemi ndërtuar jetën, apo hierarkisë që gruaja do gjithmonë të jetë ajo kryesore dhe dominojë dhe nusja vjen. Dhe po ashtu në dëshpërime raste kur vajzat kërkojnë të martohen me patjetër ose mendojnë që dikush nga familja i ka bërë magjisë, prandaj kanë të tillë. Vërtet, një nga rastet, po, një nga rastet më tipike që dëgjojmë. Mendon që njerëzit që janë më vulnerabël me emotiv, ndoshta anksioz, depresion, janë të gjitha bashkë që i dorëzohen këtij fakti? Besoj keni parë video ku vajzat e reja shkojnë në kishë, i vendosin kryqin dhe ato dridhen. Këto janë raste tipike. Nga ana psikosociale, psikologjike, unë do ta quaja që mund të kenë kaluar trauma, po më thënë kam kaluar post traumën për një situatë të caktuar dhe sigurisht që ato me anë të këtyre ritualeve mund të gjejnë atë veten e tyre dhe të arrin të marrin energjinë pozitive. Tënd e ti dhe kolegët e tua ka pasur raste që keni ngritur shpatullat në pikpyetje çfarë? Raste kaq tipike jo, por raste që kanë përfunduar në efektin e magjisë? Jo, raste të tilla, sepse mundohemi që të jemi sa më konkrete, pra shikojmë këtu historinë familjare të çrregullimeve ose të dhunës. Dhe përgjithsisht njerëz që janë dhunuar dhe njerëz që kanë patur fatkeqësi në jetë janë ata që zgjedhin ose të besojnë në fe ose në anën tjetër që të jenë në luftë me gjithë botën, edhe të bëjnë magjira ose gjërat e tilla të ngjashme, se ne po flasim për magji, po mund të jenë dhe rituale ose dhe një dëshirë. Imagjinoni për shembull ti lutesh Zotit, ti ndodhi një fatkeqësi tjetrit. Pra kjo nuk është fe, kjo nuk është besim në fe. Pra ne jemi akoma në pavedi se çfarë është feja, çfarë është besimi dhe çfarë do të thotë. Dhe të gjitha këto pastaj shkaktojnë pikpyetje të mëdha. Doktor, mund të shikojmë edhe një rast konkret. Po. Më intereson më shumë që dhe publiku ta besoj. Ishte aty komote prurin e sidrit, e vend tavolin, edhe gjethe sidrit dhe punë sidrit. Pra, flasën gjithmonë për shtëpimin. Vjen një djalë, po, është një kurativ. Doktor,
do më bësh halë, s'kom lënë hosë, s'kom lënë për që kema të shumë. Tu thonë krakëm një vjëndet bukur, dhe. Edhe më ka shërmu dhe qafë të e pasë për shumë. Sa vjetë këtë 8 vjetë? Për për s'ke hake mundë të hake për jetë? Si hejtë të thonë? Të hake më venet të shumë. Dile të më të vërinë, si përën të asë, dile të vërinë. Plurën e sidrit, tre herë të shumë. Pam, pam, pam. Piko, dhe. Për ne, ka qitë 500.000 lekë, nuk i mora si lekë. 500.000 lekë me dhe mundi. Kam 8 vjetë, lekë më shënë unë qafë të pashë. Po më fitë këtu, dhe. Më thë dhe kërë, për që e shërë të shumë, dhe, dhe kam një. Ne flasim për njerëzit që janë në magji, po ata që ushtrojnë këtë aktivitet. Marrë një dënim fatar nga perëndia ose i kthehet magjia mbrapsht, flas për njerëzit që i bëjnë magji larg qoftë dikujt tjetër. Ç'ndodh me ata njerëz, profesor? A vuajnë ata, e bëjnë gjumin e qet, a i shkatron magjia e të tjerëve? Po. Është vërtet. Çdo magji që i bën tjetrit i influencon të gjithë lëvizjet që bën në jetën e vet. Magjia. Unë përshënë të bëj magji ty, se ti mu. Unë e vujet magjin, kjo se nuk higjet. Se u kam, mund të kënë pak të më 15 vjetë që merë me magjit. Nuk ka një i themu që tjetë morë më shumë se jam morë me magjit. Edhe është një duguri habishme. Që ja imponon tjetërin. A ka që të ndonjërë të qmëndur, doktor, thonë, një e qmëndur me këto gjëra që thua? Asnjëherë. Të kanë pare gjukuar? Asnjëherë. Për magji vinë shumë, jo. Unë vinë për shumë 50 vetë një avë. Vërtet? Gra bura më shumë? Na i trego pak janë, gra o bura? Gra dhe bura, pa gra më shumë. Nga Tirana apo nga Rrethën, nga provinsat? 80% vinë gra, nga Rrethën, nga Tirana. Cilat janë raset më të shpeshta? Kanane nga Kosova. Edhe nga Kosova vinë shumë? Cilat janë raset më të shpeshta? Nuk me ecën fati, nuk kanë fat në dashuri, nuk më do buri, nuk më do gruaja, më trego pak raset tipike. Raset tipike që i bëjnë e para për kanë smirën për tjetërin. A, oke. E para. Kjo është fatale fare. Pse i ecën në suksesin? Se janë probleme psikologike. Kanë smirën. E dyta, vinë për pronët. Prona i kanë darë shqiptarët. Vinë për zirë një me tjetër vlezët, zirë në motrat, zjetë nona me të bjenë, nuk e di që fenomen e shkomu t'i këmë, dhëtë 15 që me këtë punë. Duke që shaka për këto gocat e reja për partnerët, pse shkoj me atë dhe nuk erdi me mua, ka rastet të historive? Po, shumë. Ka vajza që bëjnë, që vinën magji për shkak të partnerit dhe partnerës? Po, bine shkongretisht, se kom morë këmë, me emeni nga i, nga Amerika, një qekë 100 dolar, për qefi, kështë bo një nërë, më kësha rufa, më shumë në kështë 3 vjetë, ishtë dhe me ikë. Edhe e në emë këto, bujë e kështë emë, se e në grusirë për në emërme. Edhe dhe thë, këmë dërgu, thë, me ledhë 100 dolarë. Pse se e këmë gjithë i probleme para, ma shumë në farë. E më thonë, njeju, atë i ke bërë, atë është përble, ku i bërë punë. Profesor, ndoshta duket pyetja ime shumë cinike, po të gjitha shërbimet që ti ofron në të mirë të njerëzimit i bën përkundrejt pagesës, a është ndëruar kjo në profesion? Pa pagesë. Pa pagesë? Pa pagesë. Ti të gjithë sa duat të japun ty, sa ma ndjesh shpirtin? Po, jo, e kom kthy. Shumica e kom kthy. Se i me edhe qitë për të folin. Jo, kjo është pastaj monodhja, monodhja. Në aspektin njerëzor, por. Nuk ka problem. Se thuhet gjithmonë që bëhet biznes me këto raste. Pa pagesë, jo? Absolutisht pa pagesë. Bëhet edhe shumë e majë majë. Nuk preshtohet. Asa një gjo, edhe pagesë, me bëhet pagesë, nuk gjithë pasaj magjia. Ka raste abuzive në këtë drejtim? Jo pak. Ka raste me dhjetra edhe përmes televizionit tua janë dhanë dhe tjera që pëthem njerës cilit demek pseudo fetar, cilët abuzojnë përmes edhe tarifave të ndryshme, duke caktuar, duke po mani e keni ashtu. Pra po janë jo pak për fatin e keq, cilët abuzojnë me fatkeqësinë e tjerëve, duke vendosur tarifa apo duke etj. Më radh. Nuk kujtohet para 10 viteve më pak. Shkrirja e plumbit, nëse quhet kështu, kushtonte 50 euro këtu para 10 viteve, nuk di sa ka vaj tregu tani. Është më thjeshtë. Më thjeshtë? Për fatin e keq. Më thjeshtë, po unë me dy me gjëra që nuk e ke pasur si rast. Jo. Ju do më thuash pak në aspektin fetar, një njëri që është në magji, falëndimës tuaj apo të kolegve të tu, sa zjatë procesi, le të themi shpëtimit, se nuk di termin e dur, të lirimit nga magjia? Magjia ka dhe një kusht të vetin, kuptimin për fatin e kej, sepse nuk, sa me vjetër të jetë, aq me vështirë është.
E pra, vjetër në kohë që ja të kohë personit? Në kohë, po, fjale vjetë mund të kjetë një vit për para 2-3, sa më vjetër aqë më e vështirë është shkputja saj, apo lirimi për që e këshu e i gjendjes psikofizike të personit, bura për grojë qoftë. Më rëndështë, më mundimshme është, dhe kërkon në kohë ditë saktuara, lidhje dhe me hënën, pra ledzimet e përhershme të vazhdushme të citateve respektive që ka Kurani. Pra ka Kurani specifikisht, pra mund lexohet edhe nga Shqipe, po duhet në originale vetë, vetëm për pjesën e këto që përmendën doktori, pra kjo shpirtizi, dashakejsia, pra brenda vlezëve, brenda motra, apo dhe mafra, apo çështje pasurisht, apo më shumë çështje zilisht, apo privimi i lirisë, fjala vjen vajza dëshiron të martohet me dikë, familje ka disa idera tjera, fusin mes ta personet e tretë, për fatin keq që shikose po mikën, po kalon, si ta bëjmë që ta pengojmë, ndërkohë që bëhen kthejnë jetën e vajzës në një fatalitet, rujna zot, nëse ndërhyjnë kaq shumë. Pra, merr kohën e vetë. Merr kohën, por, thelbësor... Ka disa sjedit që ti dalon dhe thua Hermar, dyshoj që x person është në efektin e magjisë. Po, sigurisht në shumicën e kohës, po, sepse njerëzit janë të paqetë, po të shikosh, mënyra e komunikimit është... Janë anktios, janë agresiv. Me që janë thjesht me probleme mendore, se mundet jenë edhe me shqetësimet të tjera, nga aspekti psikologjik. Shiko, në rastet, në shumicën e rastet, ose në një pjesë madhe të rastet, sigurisht, rekomandojmë edhe... Konsultë profesionale. Konsultë me pjesën... Pra, po plasën nëse mjekësia si ka dhe në zilje... Absolutisht, pra me doktor, neurologo, apo psikolog, tjerë me rastet, ka shkuar edhe shumë mirë dhe duhet, pra nuk duhet thjesht verbrit, tani këtë disa hoxhollara, po mjëfti e gëdjun, dhe sigurisht, psikologu apo dhe neurologu mund t'i japin pjesë, po them, medikamentesh apo tjera me radhë, cilat nuk sillen dot efekt, për fatin e keq. Kështu që ri konfirmohet saksisht që është pjesë e gjitha ndërhyrje të tretëve, pra magjive, por merr kohën e saj, por që e vjetër ka vështërsi. Dhe ajo që thelbësore për mua, musliman dhe jo musliman, besimin Zot është dominant. Pra, besimin Zot, kuptimi, nuk do të bëhet hoxh në atë moment që të shpëtoj nga magjia, po të bëhet prift, apo jo. Shiko, besimin e Zot, që gjithë shka që ekziston, shohim dhe përtej nesh, është në komandimin dhe sundimin e Zotit. Dhe vërtjeta tjetër, frikshme është, e dhimshme, por që magjia është. Është, janë këta njerës... Pra, kërë fjala në këtë bisedë është, duhet ta mi pranojmë. Absolut, për është një proces që godet donë fatalisht në njësa raste. Doktor, më përmende pak rastin e urinës, ka pasur rastet raportuare edhe me jashitjet, por kjo e varezave, këto janë rastet më të të mërshme që ke rastisur dhe më ndikuse? Po, këto janë rastet më të efikase për të kejtë, për të kejtë, shumë të rëzishme. Por, unë kam e gjithë tjetër, që kam bëhën me anë e sidrit, kam një të ta të rëgojë të saj këmë vetë, se nuk e lejë dhe. E ma me vetë të. A ke mjaftu shumë edhe për... Shaka. Ta lidhe masologjin. Po jo, mu s'kam nevoj... Masologjin, shefi vetë asë... A hapet kjo? Nuk e nevoj të hapë, shetë ati ka... Masë hapet. Shaka, ka tjetër sidit. Ta një të duhet të bajnë një riu me vetë. Ta shish, dhe një. Këtë hapë rrugët... Një bërë që ke marë, ta një riu këtë të hapë rrugën, të shtohën legët, më të shtohën legët vetë. Do që para, po, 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 si vëllon shpesa. Këmë bo me, vete këmë bo se plunë e majforë, se tu me këte plunë jënë i zetë gjedhër, ose me gjedhër, do të bishtë atë sopë vogële gjedhër, bishtë atë. Do të mirë të mbaj me vete këtë dhe i darkë, syurit dhe magjis? Me mërë me vete me këte, i shitoj gjotë e kjo. E kuptova. Keni shumë para, ju doktor? Urdo? Keni shumë para? Kam. Ma jam pasoniko. Unë kam, shiko, unë kam patën, se më folin nukë, 10.000 metrë ka të rëtohë. Zotit të shtohë, po nuk i ke nga puna, i ke nga pasuria. Nga pasuria i kjo prashkishit. Mos dali prate e krasnet abuzive. Jo, jo. Shko në YouTube, dëgjoj një nga këto këndimet e hoxhave, duhet të të këndoj një hoxh, edhe këto janë efikasa apo janë legenda urbane në rastin e magjisë? Jo, pa tjetët duhet lezoj hoxha për katës. Pra, këto ajetet që përmendë... Ajetet, po. Po, ajetet, citatet që prekëm pak më parë bashkë me ju, pa tjetët duhet. Kanë një kohë dhe një, po themë, një përsëritje tyre, disa dhjetra herë, personin, pra duke qenë prezent, fizik, që të mund të ketë efektin e vetë.
dhe e ka në shumë një legët vetë. Profesor, ajo që që thatë ju prekja... Ka profesor Yuli. A nuk ishe pak e çuditshme që the mbajtja e saj të shton pasurinë ose të bën pasur? Mbajtja e saj në çdo drejtim, po ta them të kështon se provuar. Jo se na shton llogaria bankare, jo. Tecën marr. Jo llogaria bankare, jo, po kjo pjesë merr. Unë kam e bona pan 10 vjet marroj. Kjo e dytë e kam filluar. Çdo 10 vjet bëhet kjo, 10 vjet shkoj. Marr në portofol, të hapen rrugët gjithë në gjë. E kishte më shumë në shtimin e mbarësive dhe gjërave të mira. Ndoshta, jo, po, ndoshta jo, po. Kemi shumë besim. Jo, jo, jo. Ishte më shumë në sensin e pa e po. Sergio Mbarësi sot e mot. Por te duhet ta mani çdo njeri për mua. E kuptova. Doktor, shëndetë jetë. Faleminderit. Urime për këtë punë në rastet kur vërtet i ke ndihmuar njerëzit dhe nuk e abuzuar dhe unë jam i bindur që e ke bërë me dinjitet. Faleminderit që ishe në program. Faleminderit juve. Mersi, faleminderit që gjithmonë je. Të them po, që njerëzit gjithsesi duhet mendojnë më shumë, ëh. Unë mendoj që njerëzit tani janë ditur nga shtëpia, ndikimin psikoemocional ne e dham, do shta edhe gabuan, por rastet janë shtuar në Shqipëri dhe të gjithë po thonë ore si mund t'ja dalim nga magjia, për fat ka disa profesionistë dhe jo abuzues që mund t'na ndihmojnë në besimin e madh, por edhe në faktin që mund t'ja dalim. Ne kemi pak publicitet dhe rikthehemi drejt për drejt në ABC Bazilës. Faleminderit.